Shqipe, jena me një short të ri, ku dua të ju tregoj a doni të luani, a doni të luaj unë Free Fire në kompjuter, po pa zë, se për në zoni. Zdi YouTube-ës, se kështu me një një në, po YouTube-ës i për në zoni. S'po t'ja që me tho, edhe ja Free Fire në telefon me zo, unë me full. Zoni jam oni. Kompjuter s'nit zoni jam. OBS Studio së mban. Kështu për zo. E shive, nëse doni të luaj ma mirë, po të t'ju tregoj nëse doni të luaj me PC ose me telefon. Ama me PC pa zo, ama në telefon me zo. Ate shqipet. Ti qëmi komentet dhe like, subscribe. Shimi shortat ose video të radhës shumë shpejt. Ciao.